Pasnjë rënje të lehtë në prill, vlera e parave që qarkulloi jashtë bankave në maj u rrit në gati 390 miliard lek, duke shënuar një ndër nivelet më të larta të parasë kesh që qarkullon në ekonominë shqiptare. Ekspertët e ekonomisë thonë se paratë që qarkullojnë jashtë sistemit bankar janë pjesë e ekonomisë informale dhe të fituara nga aktivitete kriminale që zhvillohen brenda apo jashtë vendit tonë. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, vlera e parasë jashtë sistemit bankar është zgjeruar me gati 5.3 miliard lek apo 1.4%. Në raport me totalin e parasë që qarkullon në ekonominë shqiptare, e cila përllogaritet në 1.67 miliard lek, paraja informale përbën më shumë se 23% të totalit. Por kjo vlerë është më e lartë se vendet e Bashkimit Evropian. Ky tregues nuk e kalon nivelin 9%. Sipas ekspertëve, zhvlerësimi i euros dhe valutave të tjera ka si shkak kryesor qarkullimin e madh të parave jashtë banke.